Për më shumë se 2 dekada ishte shtëpia që priti dhe përcolli. Qindra luftëtarë shqiptar të ushtrisë shërimtare të Kosovës, që ju dedikuan luftës për liri dhe pavarësi të Kosovës. Prej vitit 1991, shtëpia Hasan Ali Bajrës dhe Ali Dida nga Kuksi nuk ishin vetëm e familjarëve Bajra dhe Dida. Në përkujtim të datës historike të çlirimit të Kosovës, në Breglum të Kuksit, u zbuluan plakatat përkujtimore të UÇK-s në shenjë mirënjohje për kontributin e dhënë gjatë luftës në Kosovë në vitet 97, 98 dhe 99. Komplet falimderim të veçantë Lumës, Kuksit e gjithë Shqipërisë për ata që kanë bërë për Kosovën. Ne ishim prej djemve të orëve të para të cilët kemi gjetën mbështetje në familjen Kovaçi qysh nga viti 91 dhe deri në përfundim të luftës. Për generalin Kudusi Lame, plakatet shënojnë piketa historike, pasi Kuksi dhe rrethina gjithmonë kanë qenë baza e luftrave për liri që janë zhvilluar nga shqiptarët. Këto i konsideroj piketa historike, të cilat trasojnë rrugën nga e kaluara drejt të ardhmes dhe uroj që të mos humbas as një lloj vlere e investuar për interesat kombëtare. Suleiman Kovaçi dhe Fidaim Dida thanë se në shtëpitë e familjeve të tyre kanë gjetur streshum patriote e luftëtarë të UÇK-s. Kjo shpika që e në bazë e logistikës për gjithë zonë në Vrinit të Prizrenit. Hyret dhe daljet kanë qenë nga Koritniku dhe kjo shpi ka përcjell me qina luftetar nga shpia e ime atje po brek posht. Janë armatosur e janë fut mrenan për luft. Kjo shpi që po shifin pas me e, ishte baza kryesore që vinin djem nga Kosova dhe nga diasporat për të fut në luft për t'i dalë zotë vatanit. Me titullin e mirënjohjes, u nderuan 13 familje që shërbyen si bazë ushtarake e UÇK-s, nga kjo zonë mes tyre dhe dy mjekët, Shaqir Shehu, Astrid Haziri si dhe Ylver Vata.